Kur mos e haroni që një njeri jo normal e kemi pas zëvendës ministër të jashtëm. E di, keni me thonë ka pas shumë njerëz jo normal aty, nuk jam i sigurt për atë punë, ajo që di është s'paku një prej tyre, këtë e ka pranuar vetë. Që njeri? 90% këtu në deklarata që i kam bo mas lufte, man nuk kam qenë normal. Dhe të Rogova, se presidenti Rogova është themelus i platformës Republikës. Që vetë sa për i kujtim, këto Gjergj Deda e thot duke dëshmu në proces gjyqësor nda ish shefave të ti. Kujtojmë që thosh që ka qenë kryeministër, kur ky talent ka qenë diplomat i Kosovës. Kove të fundit janë shpeshtuar shkrimet edhe editorialet rreth punës e gjykatës speciale, ligjshmërisë e vendimeve të kësaj gjykate, pagesave të avokatëve, qasjes së shtetit në raport me këtë gjykatë. Qysh veç mediat e Kosovës din, prapo është riaktualizu tema e UÇK-s kundër Farkut, e UÇK-s kundër LDK-s, pikrisht pas dëshmive në këtë gjykatë, cilave dëshmi që ne pejtune. Edhe isha shoki Adem Jasharit që Rifati është gjallë fatbarësisht të mirë në memorje. A i moni vërteton këtu. Unë isha shoku i Adem Jasharit. E jo këta këtu edhe ata tjertë atje. Mjeresht për këta e keqja, LDK-ja, presidenti Rugova. Edhe këshyrshin me nali kujdu të gjithve. Që po supozojmë që Dedaj nuk ka qenë normal, edhe po supozojmë që ka pas të lashe nërmjet segmenteve të caktuara të UÇK-s me segmentet të caktuara të LDK-s, edhe këto tema përfundojnë si dëshmi në gjykatë speciale. Po ka edhe një tip tjetër të dëshmive. Çfarë tipi, që njeri? Po e kam ribotue në vitin 2023 pa ndryshime. Arsyeja e ribotimit është fakti që nga kjo dhomë avokat po edhe prokuror kanë shkoqit fjalë dhe fjali nga tonësia e libritim, të cilat në opinion e kanë përcjellë një mesazh të gabuar. Pra, Skender Zhytia ka shkru libër për zonën operative të Llapit, në qindra faqe, ka shpjegu si pas ti veprimtarinë e kësaj zonë operative të UÇK-s, por kur u balafaqua me shkrimet e ti, tha që është doshur të ribotoj librin se i janë nxjerr fjalë nga tërësia. Këso raste ka dhe ma shumë, ka njerëz që nuk ju kujtohen gjërat si kanë shku, ka njerëz që i kanë shkru ka pak gabimisht, që ju kanë humbë shënimet e tjere tjere. E përbashk këta e këtyre është një, dikur kanë full publikisht diçka që në gjykat nuk janë të gatshëm ta mbrojnë. Një përbashkë tjetër është që këta njerëz, këto raste dhe ky narrativ në përgjithësi është mbajtë jashtë mediave me ndikim në Kosovë pas luftës. Koha dhe nistenishi kanë qenë as profesionale, janë marrë ma shumë me raportim, edhe jo me tregime e akt akuzat që zërë vërtetohen, ose akuzat që fare dush, edhe shumë paralizojnë. Shkrimet ku shqiptarët akuzohen për bashkëpunim me Serbinë, për vrasjet shqiptarëve, për tradhti, për hajnije, veprime ngjashme kanë qenë specialiteti botës së të epokës së re, e do gazetave, pamfleteve të marginalizuara në tregun medial. Kosova pas luftës ka shpëtuar nga modeli fleshti gazetarisë që është bërë në Shqipëri, e që rastësisht kolegë nga Shqipëria kanë shkarravitë në botë sot e kanë tentuar të na imponojnë edhe këtu. Çka ka ndodhur ndërkohë? Gazetat janë mbyllë sepse kosovarët dihet që i friksohen tri gjërave: roamingut, promajës edhe leximit. Rrjetet sociale kanë fituar terren, edhe polarizimi, armiqësimi edhe dezinformimi i popullit, që nuk është bërë pas lufte me mediat këqija, është ka bërë në 5 vitet e fundit nëpërmjet rrjeteve sociale. Rrjetet sociale tash janë platforma të reja ku shpallen herojt, tradhtarët, intelektualët, budallët, mësohet historia, biologjia, feja, seksi, biznesi, edhe gjithçka tjetër me çka një kosovar vendos ta helmoj veten gjatë ditës nëpërmjet telefonit. Në të njëjtën hapësirë të rrjeteve sociale, për vëmendjen e të njëjtëve kosovar, tash i kemi edhe mbi 100 media që janë ka luftojnë saktësisht duke i trajtuar ata si konsumator në rrjetet sociale, bashkë me qindra njerëz tjerë të cilët s'kan zanat, veç luftojnë nëpërmjet të njëjtave kanale për vëmendjen e të njëjtit publik në të njëjtat rrjete. Edhe pavarësisht dëmit që rrjetet sociale e bëjnë, pavarësisht budallakive dhe rrenave që i sheni edhe në TikTok edhe poshtë e përpjet, ai dëm nuk duhet të diktoj politika shtetërore, që më u kthy diplomacisë prapë në fund.
Lënja e ambasadës Kosovës në Holand, në duar të disa diplomatëve debutant edhe amatur, varfrimi dhe dobësimi i çfarëdo forme të diplomacisë digjitale, pasivizimi total në raport me ofanzivën publicistike dhe propagandistike të Serbisë për luftën e Kosovë, tregojnë që kjo qeveri nuk e ka parë gjykatën speciale si çështje diplomatike. Nëse rrjetet sociale bëjnë dëm ose sjellin përfitime në aspektin e brendshëm, raporti që e ka shteti me luftën vlerësohet në bazë të investimeve që shteti bën në shkencë, në kujtesë kolektive, në diplomaci edhe në kauza juridike. Librat e historisë kemi të këqij, muzet luftës edhe qendrat mirëfillta të kujtesës kolektive nuk kemi, për diplomaci fola boll, kurse në aspektin juridik prej mega ideve për padi për gjenocid kemi rënë në diskutime për tërheqje të avokatëve edhe për pagesat e tyre. Kjo çështje e shtetit veç i jep hapësirë spekulantëve edhe vërteta bëhet më e mjekullt, asesi më e qartë. Mysafirët e parë sonte, Milaim Zeka dhe Taulant Hoda.